Prit. Duhet një like andoni, keni vetëm 2 minuta. Ka dalli mërë. Po më duke të janë të rritë të shumë. Jetë. Ta presim dhe kandonin. Loja është hapa mos dhe hashpi. Arianiti dhe Gramosi janë ata që do të karojnë. Filoni prej shpagetës. Prej shpagetës me të vojnë. Loja po filon. Prej përfundon atje, vazhdoni. 4, 3, 2, 1. Gjithë ka një dorë, tani kanë filluar, është Ariani dhe Gramozi dhe Gjuft. Kusht do të hajë më shpejt dhe më shumë. 2 minuta i kanë të dyja ekipë. Me dorë, Ariani. Me dorë, me dorë. Ka drejt me dorë. Ka drejt me dorë. Veç po të ngoj, ajë, s'pa lini. Qajtë porë se zëtë duhet në qishë. Ka drejt me goj. Një minut e gjysë më tërë në fund. Ariani në përfundim të pjatës e parë. Spagetat e nxeta. Vesh përbi, vesh përbi. Gramozi e shumë. Gramoz, gramoz, gramoz. A do të arritim të ekipi i kaltën pikët e parë ato. Gramoz, gramoz, gramoz. Qajtë në në më dzarë, babi. Mozik. Minuta e fundit. Vazhdoj të tjetra, vazhdoj. Gramozi kalon të pjata dytë. Të Qiriozi, qojmë tani Ariani dhe Matej është të shpagetat. Shikojni Gramozi. Shkojmë publiku me një përpër 4 sekunda. Ariani asë si t'ja fund pjatës e parë, kalën të pjata e 2-30 sekundat e fundit. Ta shojmë tani se si do t'ari t'a kaloj pjatën e 3 Gramozi. Ka pun me mulla, 20 sekundat e në fund. Kush është më i shpejt, shojmë ato t'i fitoj pikët e para ekipi kaltër. 10, 9, 10, 6, 5, 3, 2, 1, Hamer Bundeska! Duke që ekipi kaltër t'i ka fituar pikët e para, shkoj me një duar trokinje tjetër. Na unë pas kemi qërë, se kemi hati. Mozik e vitoj garen e parë, pikët e para dhe ekipin e kaltër. Bravo! Bravo! Pikët e para dhe ekipin e kaltër. Loja hapa mos i ka 10 pik, 10 pikët e para për ekipin e kaltër. 8-10 me 10. Rezultati është 8-10 me 10. Kemi arritur në sfiden e 8 radhës. Edhe pse patën të dy garusit, patën një asistim të veçantë nga bashkëlojtarët e tyre, por nuk arritën të përfundojnë të gjitha. Në përfundim, Gramozi ishte ai cili e fitoi këtë garë. Ka tunë të vla. Për ato kemi qenë të njështë, këna amër bukë. Ta kohën kumë pa ongë, në bukë. Humë bjerë për arsye tënë, Adelina, për dhëtë kemi qenë të uritur, për ata dhe kemi humë dhe rritanë. Ekipit ju ka rikëtyrë, pus qesh, ja? So pikë kam fitu të ashajte? Këta i kam fitu 10 pikë, ndërsa rezultatisht 10 me 10.